Jer kako ćemo mi da izdržamo plaćanje struje, Dimitri? Jer to će da bude najteže. To će sutra pričamo. To je najteže. Kjo ishte një bisedë lirë kryeministri Dimitar Kovacevski dhe presidenti të Serbisë Aleksandar Vučić gjatë panajirit të djeshëm të verës. Po kur liderët e dy vendeve kanë hallin e dimri që po afrohet, çfarë po mendojnë qytetarët për çmimet, apo kursejn dhe sa po paguajnë? Po e kursen normal. Sa ju vjen fatura? Valla, shtash të tregoj drejtën vjetë në këtë kohë, me si vjetë 100%, ka asë më shumë, rrima. Da, mora dhe shtë rrima. Kërë pari të doa gjatë në Pa, tri i nešto. Uvek treba da si shtedi, za da ima nešto poveke na sranë. Në rjetet sociale ka pasur reagime të shumta për procedurën e përçimit dhe shpërndarjes së rrymës. Për këtë, kryetari i Komisionit Regulator për Energjetik Marko Bislimovski tha se nuk ka asnjë problem dhe se ligjet i përshtatin me praktikën evropiane. Električna të energja ka ko produkt i cenata za sekoj blok, за да знаат колку ги чини електричната енергија и добиваат посебна ставка за користење на преносната и дистрибутивната мрежа. Значи, не постои никаква нова давачка. Кога ќе се собере трошокот за електрична енергија, например, за првиот блок, и ќе се собере трошокот за мрежарината, ќе се добие вкупна цена за електрична енергија, како што било предходно. Сите потрошувачи во државата кои што се на слободен пазар од 1. април 2014 и тие добиваат две посебни сметки и немало никаков проблем. Га Чеверија сигуројнë се нук до да кет проблеме ме рјуман електрике, сепсе јан сигуруар 510 милион евро инвестим капитал, por нга на тјетер рекомандојн чутетарат që të kursejn рјум me qëllim që të ket për të gjithë.